Rekrutimi notarëve të rinj në temë kjo e cila ditëve të fundit gjalli shumë reagime për plasje deputetët të Komisionit për Legjislacion me Ministrin e Drejtësisë Abelar Tahiri. Ministri Tahiri tha se gjithë procesi ka shkuar në rregull dhe se numri i përgjithshëm që janë nështruar këtij testimi është rreth 600 persona. Më e zëshmja gjatë kësaj mbledhjeje ishte kryetarja e komisionit, deputetja Lëvizjes Vetëvendosje Albulena Haxhiu, e cila kërkoi të di emrat e anëtarëve dhe zëvendësit e tyre të komisionit për zgjedhjen e notarëve të rinj. Për këtë çështje pati përplasje mes deputetes Haxhiu dhe ministrit Tahiri. Kush i ka caktu detyrat? Tha që anëtarët e komisionit, nëse ata kanë pas familjarët e tyre që ju kanë nështru këti provimi me shkrim, atër kjo është konflikt interesi. Detyra, a jeni konsultu me agjensonin në këtë fazë? Jo, dëgjë, në këtë fazë. Nuk boj përgjithësi. Ose me zyrë, jo, po, bom përgjithësi. Sepse ligji për parandalimin e konfliktit të interesit nuk, pujdin, nuk edhe e redukton probleme elementore. Vetëm individuale. Dëgjë ta tregoj, dëgjë ta tregoj. Jo, edhe nuk i drejt, ti me thonë a i di, jo, absolutisht nuk i di. Unë po tregoj, në më ki probleme shumë elementore. Nëse, ju keni leju si Ministri i Drejtësisë që njerëz të komisionit, që familjarët e tyre kanë qenë kandidat në provim me shkrim, e pastaj me gojë, kjo është konflikt interesi. Edhe deputeti i PSD-s Frashër Krasniqi kërkoi sqarim se si në mesin e 600 personave që janë nënshtruar provimit të notarisë, janë zgjedhur 60 emra të cilët kanë lidhje me njerëz të PDK-s. Nuk besoj që krejt juristat më të mirë dhe notarët më të mirë potencial të Kosovës janë familjarët PDK-s, por besoj që krejt familjarët edhe njerëzit e afërt PDK-s i kanë ditë pyetjet paraprakisht, prandaj jo rastësisht kanë mujtë me dalë mirë. Nuk janë 60 njerëz të cilët kanë lidhje me politikën, mirë po janë 60 njerëz të cilët në një formë ose një tjetër kanë gjetë një lidhje qoftë gruaja ish një qytetari, djali një qytetari, fëmia një noteri, çika një noteri dhe ata që janë kontra, ata që janë kontra mungesën e argumenteve tua për me rrëzu procesin e për me nxjerr të paligjshëm. Tash ti merresh me individ, do të thonë absolutisht është pa vërtet. Ku ka punuar Ramiz Latrosi? Është pa vërtet. Unë nuk jam ajo që e përcaktoi kush ku punon. Do të thonë janë komisioni, është komisioni i cili e përcakton. Ministri i Drejtësisë Abelar Tahiri u pyet se a ka pasur raste të cilat janë përfshirë në konflikt interesi. Ministri Tahiri tha se janë 8 raste të tilla. Disa prej antarëve të komisionit, së shumica antarëve të komisionit në test kanë pas familjarë të vetë apo të afërm tyre të ngushtë. A është e vërtet kjo? Para provimit të fillimit të organizimit të provimit notarisë, janë paraqitur 8 raste të konfliktit interesit dhe si pas raportimit të sekretarit komisionit, pra këto raste janë shmong në momentin kur ashtu që që parashe dhe ligjit. Ministri Tahiri u kritikua dhe për mbajtjen e testit i cili u nda në 3 grupe për shkak të numrit të madh të personave që i janë nënshtruar provimit. Si e shpjegon faktin që provimi është mbajtë në 2 ditë, nësa udhëzimi thotë do të mbajtë brenda një ditë një të kohë? Më thuajnë në çka keni mbështetë që të vendosni? Nuk ka qenë numër i madh që kemi pas problem, domethënë arsye sepse është arsye, nëse u shmong, është bëng pikërisht për çka numri që si kanë dhënë sot 1200. Pyetje të shumta e përplasje të tjera u zhvilluan gjatë mbledhjes së këtij komisioni. Është e qartë që ka favorizim, janë dalë edhe nëpër media, disa orë është edhe nuk janë. Katër emra i përmendin vazhdimisht nëpër media. Katër emra. Jo, më shumë ka se ka. Katër emra i përmendin. Jo, ka më shumë. Absolutisht. Nëse jo, ministër, nëse merren parasysh persona që janë militant, antar strukturave ose familjar të njerëzve në strukturë dalin më shumë se 4 emra. Këtë proces e keni bërë, e keni bërë për nevojat e juja, partijake e personale besa. Ky proces duhet të fyë pikën zero. Kur nuk e ka kërkuar vetëm vendosja, ai ka kërkuar edhe shoqëria civile që ky proces mu kthyn në pikën zero. Pra ti kërkuar procesi rekrutimit mu kthyn pikën zero, pa fillu fare procesi rekrutimit. Tash po them, provimi notaris duhet kthehet në pikën zero. Ministri i Drejtësisë Abelar Tahiri gjatë kësaj mbledhjeje raportoi edhe për administratën e sistemit të drejtësisë dhe kërkesat e sindikatës së shërbimit korrektues të Kosovës që lidhen me ligjin e pagave. Klasifikimit vendeve të punës, edhe